pas një takimi midis shkrimtarëve dhe poetëve, mbajtur sot në bibliotekën publike për të krijohet një zë I përbashkët I jetës kulturore letrare. Ky takim erdhi fill pas aktivitetit që u zhvillua me kontributin e Bashkisë Elbasan në nder të shkrimtarëve të Elbasanit. I ideuar nga poetja Elena Gjina me qëllim organizimin e të gjithë krijuesve Elbasanas. Në këtë takim kishte poet, shkrimtar dhe mësues letërsie. Ata ndanë midis tyre idetë dhe mendimet për organizimin e kësaj nisme dhe krijues për t'i dhënë jetë sa më shumë artit dhe jetës artistike letrare. Kështu shprehet në fjalën e saj, ideatorja Elena Gjina. Atëherë ky takim vjen në fill mbas aktivitetit që u zhvillua me kontributin e qarkut dhe Bashkisë së Elbasan në nder të shkrimtarëve të Elbasanit, duke përfshirë gjithë qarkun e Elbasanit dhe ky takim ka në themel të tij organizimin e gjithë krijuesve të Elbasanit. Nga këtu do marrë shkas, do marrë edhe nismë krijimi një mund të themi organizat, nuk di çemë do t'i bëm pasi do ja lëm kohës e krijuesve të qarkut të Elbasanit për t'i dhënë jetë më shumë artit dhe jetës artistike dhe letrare në qarkun e Elbasanit. Ndonë nëse shkrimtarët janë shpirtëve të lirë dhe rebel, për poetën komunikimi dhe gjuha e përbashkët gjenë gjithmonë zgjidhje, e njëjta gjë vlen edhe për shkrimtarin dhe poetin islamik, Behauddin Gashi. Shkrimtarët kanë shpirt të brisht, sa do që mund të jetë vështirë, në fund fare gjenë gjuhën e përbashkët. Mjafton që jemi të gjithë të fushës së letrave, e kjo vlen. Aty ku ka luftë mendimesh, ka gjithmonë mirësi. Po mendimet do të jenë vlerësuese dhe respektuese për tjerët, të gjendet e mërusi përbashkët dhe teset përpara. Ky është mendimi dhe këndvështrimi. Krijues letrar janë ana me vitale dhe produktive e një vendi, për të cilën shoqëria ka gjithmonë nevojë.